Thirrjet që procesi mësimor të mbahet e protestat të ndalet. Drejtori i gjimnazit Gjevde Doda në kryeqytet Isak Bregaj i bëri për mes rrjeteve sociale. Për organizatorët e protestës a i paralajmëroi masa, mirë po kërkesa e tij nuk u përfill, e protesta vazhdoi. Të pakt në numër, nxënës e mësimdhënës të këtij gjimnazi kundërshtuan kalimin nga objekti vjetër në atë të ri. Lokacioni shumë larg për neve, na jena mësu këtë, në atje janë kabinete shumë të vogla, klasat shumë të vogla, na jena ma shumë nxënësa. Me të vërtet ka qenë diçka keqe që ka vepru komuna shumë edhe nuk kemi qenë asnjëherë për krahas të saj, por tek e fundit ne me ata që dëmtohemi edhe po presim çdo lajmërim që të fillojmë si përsëri. E mësimdhënësja Tolinda Gojani Asani, që ligjeron lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe në gjimnazin Gjevde Doda, tha se ndryshimi objekteve shkollore ndikon në cilësinë e mësimit. Shkon në dëm të gjimnazit më të mirë që është në komunë dhe në vend. Mandej aty kemi qekë shumë pika ku vinë dhe tek rënja cilësisë, që këta pëthirën amën të cilësisë, ndërsa rënja e cilësisë vazhdojnë me rojë. Përveç cilësisë, sipas prindërve kalimi i nxënësve nga objekti vjetër në atë të gjimnazit matematikor ndikon edhe në sigurinë e nxënësve. Ka shumë angësi atje. Nuk jemi kundër reformave duhet me theksu në asnjë mënyrë për ngritjen e cilësisë, mirë po jemi kundër reformave të ngutshme dhe për fushohata politike në dëmtimin e fëmijëve tonë. Ka siguri, ne si prindër jemi të shqetësuar po ashtu për çështjet e sigurisë. Mirë po drejtoresha arsimit në komunën e Prishtinës Jehuna Lushaku, tha se ky ndryshim u bë si shkak i mësimit gjithditor. Për ta bërë real edhe të mundur mësimin tërditor për shkollën Fajkonica dhe shkollën Gjemal Mustafa, na është dashur ndërtesa ku ka qenë gjimnazi Gjevde Doda. Dhe për këtë arsye, fëmit e mdhej ose fëmit e gjimnazeve i takoj një zone si që është gjithë Prishtina dhe aji gjimnaz është dashur që të lëviz, po është vetëm 5 minuta larkë. Pas më shumë se disa orë, mësimdhënësit bashkë me nxënësit u larguan nga hyrja e gjimnazit Gjevde Doda, derisa paralajmëruan protesta edhe ditëve në vijim.